inovacionin është një angazhim i pakthyeshëm. Arsimi dhe investimi në kapitalin njerëzor është guri i themelit prioriteteve tona. Për këtë, niveli buxhetimit për arsimin dhe inovacionin do të jetë mbi mesatarën e vendeve të bashkimit evropian dhe natyrisht edhe të rajonit tonë. Për këtë, investimi në arsim dhe kërkim shkencor do të jetë në nivelin 5% të produktit të brendshëm bruto. Mosimdhënia gjithashtu do të konsiderohet si një degë prioritare dhe do të shoqërohet me mbështetje të jashtëzakonshme financiare për mësuesit dhe për studentët. Gjithashtu inovacioni në Shqipëri do të financohet mbi mesatarën e BE-s, sepse kemi një gap të jashtëzakonshëm të akumuluar nga një nënfinancim skandaloz. Degët e teknologjisë dhe informacionit gjithashtu do të rrethohen me investime prioritare. Por natyrisht që arsimi do të ishte në këtë gjendje të mirë që është sot dhe që treguan më së miri edhe rezultatet e testit PISA, sepse është e qartë se duke braktisur arsimin dhe cilësinë e tij, duke shkatruar situatën ekonomike, financiare të mësuesve dhe të pedagogëve përmes zhvlerësimit të vazhdueshëm të pagave të tyre minimale përballë çmimeve në rritje, padyshim që nxitet edhe largimi i shumë familje shqiptare për shkak të cilësisë së dobët të arsimit të fëmijëve të tyre jashtë vendit. Dhe njëkohësisht raskapiten mësuesit të cilët mezi mbijetojnë për të balluar shpenzimet për të mirë edukuar dhe rritur fëmijët e tyre. Dhe kjo ndodh sepse qëllimi dhe vizioni i Edi Ramës është ai i krijimit dhe konsolidimit të një narko-shteti, i cili nuk ka nevojë për njerëz të arsimuar, për mendje krijuese dhe kritike, për autonomi universitare dhe akademike, për shoqëri civile, aktive dhe dinamike. Edi Rama me ndërgjegjet plot dhe me objektiv të qartë, jo vetëm ka lejuar, por ka frymzuar, mbështetur dhe përdorur kriminalizimin dhe kanabizimin e gjithë vendit për vite të tëra me qëllim mbajtjen e pushtetit me çdo çmim, sikurse e theksoi edhe dje ish zëvendës kryeministri i tij për 10 vite në Raj 3. Por nuk është vetëm një ish zëvendës kryeministër që ka ngrënë dardha mas shpine, që thotë e ka thënë publikisht vetë ministri brëndshëm në detyrë me figurë e me zë, nuk ka zhvillim pa krim. Pra, baza e zhvillimit Shqipërisë, si pas Edi Ramës, është lulëzimi i krimit, i pastrimit parave dhe i zhdrimit Shqipërisë në një kryeqëndër të trafiqeve botërore. Ndaj, Rama mbështet hapur narkotrafikantët, duke emëruar ministra të brendshëm të lidhur me drogën, duke emëruar kudo drejtor policie në nënhyjshmën e trafikantëve më të mëdhenj të vendit, duke vendosur policinë në shërbimin dhe në mbrojtjen e tyre. Ndaj janë edhe me dhjetra drejtuesit e policisë të inkriminuar që dalin edhe në të gjitha përgjimet. Ndaj janë me dhjetra këtu edhe rastet kur kanabisi është kultivuar me leje dhe dijenit plot edhe në repartet e ushtrisë. Edi Rama me objektiv të qartë ka mbështetur personalisht narkotrafikantët dhe mafiozët për përfitimin e interesave ekonomike si para publike, si tendera, si licenca ndërtimi e gjithçka tjetër. Ai personalisht ka takuar dhe mbështetur përfaqësues të klaneve më të mëdha ndërkombëtare të drogës, të Ndragetës dhe të Sinaloas, duke pajisur ata edhe me licenca që i kanë edhe sot. Dihet, si që kemi thënë, se krau i djath i Edi Ramës dhe koordinatori nga dita e parë i reformës në drejtësi me partnerët të ndërkombëtar, të paktën në Bashkimin Evropian, është
Ëngjël Agaci, sekretari i përgjithshëm i Këshillit të Ministrave, përgjegjësi kryesor nga ana ligjore për vendimet e inkineratorëve të paligjshme, për gjitha PPP-t e paligjshme dhe për gjitha ligjet me porosi që janë bërë pikrisht për të përmbysur sistemin demokratik në vend, për të shkatruar pluralizmin politik dhe për të instaluar një regjim mafioz që ja kalon edhe modeleve më të rrezikshme që ka patur vendi fqinj, nga ku ai ka patur edhe eksperiencën për sjellë të model, për edhe frymëzimin, po njëkohësisht edhe koordinatat, duke koordinuar, si që ka dalë qartë tashmë edhe me General Lisin, që ishte këtu për të luftuar krimin. Edi Rama ka mbështetur dhe koordinuar vetë pastrimin e parave të narkotrafiku dhe të mafjas për mes leve të ndërtimit, duke quar në stratosferë çmimet për shqiptarët e thjeshtë, duke pamundësuar familjeve të reja që të kenë një banesë të tyre, ose duke u dhënë mundësin që të kursejnë dhe të shpresojnë se mba 70 vjetësh ndoshta mund të kenë një banesë në Tiran. Edi Rama personalisht ka koordinuar grupet kriminale nga Veriu në jug të Shqipërisë, duke përdorur ato vetëm për interesat e ti dhe i kosisht në funksion të blerjes së zgjedhjeve dhe të kapjes së shtetit në çdo qelizë. Po kështu, edhe marrëveshja tërësisht e 200 me Italinë për emigrantët e paligjshëm është një marrëveshje tashmë e denoncuar qartë edhe në mediat më serioze italiane dhe nga institucionet evropiane me hije të errëta korruptive, si në Itali dhe në Shqipëri. Madje edhe emergjenca e emigrantëve është kthyer në një gjenerus korrupcioni dhe fakt është edhe kampi që duhet përfundonte në maj dhe nuk dihet nëse përfundon në fund të dimrit. Kjo tregon gjithashtu qartë se gjoja emergjenca e emigrantëve është përdorur për interesa politike, partijake, reciproke. Ashtu si kurse u sajua emergjenca e plerave për të justifikuar mega aferën e inkineratorëve, cila ende është vetëm në fillimet e para të saj. Ndaj, në këtë situatë është detyra e partisë Liris të përmisoj dhe fuqizoj organizimin e saj kudo në gjithë vendin, pasi 5 prioritetet e saj janë mirëpritur nga qytetarët shqiptarë, nga të gjitha shtresat të cilat e gjejnë veten aty, dhe njëkohësisht ka edhe një përpjekje mjaft diletante për t'i kopjuar ato në mënyrën më qesharake. Është detyra jonë të vazhdojmë të përçojmë kudo 5 prioritetet tona, njëkohësisht edhe gjithë modelin tonë se si do t'i realizojmë dhe do t'i zbatojmë ato me një shpejtësi maramendëse. Ndaj, juftoj të vazhdojmë mbledhjen e kryesisë me pikat e tjera të rendit të ditës, të cilët kanë bënë me fuqizimin organizimit të partisë së Lirisë në ditët e ardhshme dhe në javët e ardhshme. Faleminderit.